Zëvën Kryeministri Bojar Osmani së bashku me kryetaren e Komisionit për luftimin e korrupsionit u zëtuan për shtrenuesen e korrupsionit që një prej parakushteve kyçe për antarësim në BE. Pas takimit afro një orësh, Bojar Osmani tha se sot qeveria do të sjellë edhe ligjin e PSP-s me çka dy shtyllat për parandalimin dhe luftimin e korrupsionit do të vendosen në bazament të fortë dhe kushtu maqionia do të vazhdojë me reforma që e ka vendosur Bashkimi Evropian. Lufta me korrupsionin në kësht selektive, prandaj i bëj thirrje antikorrupsionit që të zbulojë të gjithë rastet e nepotizmit, tha Osmani. Por a do të vlej thirrja e Osmanit edhe për ministrin e ekonomisë Krishnik Bekteshi, që do të tërheqë motrën e tij si e punësuar në kompaninë Mepso? Ministri i ekonomisë Krishnik Bekteshi kohë më parë tha se nuk gjen përgjegjësi morale dhe nuk do të kërkojë nga motra e tij të braktisë vendin e punës nga Mepso, për shkak se nuk është e punësuar në Ministrinë e Ekonomisë, është e rritur, nuk jeton me atë, është e martuar dhe vendos vetë për jetën e saj. Përgjegjësi morale do të kishte ngjerë vetëm nëse konfirmohet se ka ndikuar në ndonjë punësim, mirëpo ka garantuar se nuk ka bërë më asnjë prej të arfëm me të tij. Komisioni Shtetor për Parandalimin e Korrupsionit gjithashtu ka përvoluar një listë prej 42 personave të punësimit të cilëve vihet në dyshim. Për këto persona ja më parë të Komisionit Antikorrupsion do të hapen edhe lënd. Në listën e cila u bë publike nga mediat, përveç familjarëve të disa funksionarëve të LSDM-s, gjendet edhe gruaja e vëllait të bashkëshortës së ministrit të ekonomisë Krishnik Bekteshi, si dhe shumë emra të personave të cilat ndërlidhen me funksionar nga udhëtësia e mëparshme.